Shqipëria ime e trashëgimisë ndër rrudhat brezave. Shqipëria ime e historisë që më krenon. Shqipëria ime e buzëqeshjeve dhe e kujtimeve të fëmijërisë. Shqipëria ime e njerëzve të ndershëm dhe punëtorë. Shqipëria ime e bukurive të paqëmueshme. Shqipëria ime e fëmijëve tanë dhe së ardhmes së tyre. Shqipëria ime, ka ardhur koha të nxjerrësh në dritë potencialin e jashtëzakonshëm që ke.